Për shkak të pasigurisë se cili do të jetë rezultati i zgjedhjeve për Parlamentin Evropian që është të vitit të ardhshëm dhe zgjedhjeve presidenciale amerikane në nëntor, Bruxelli dhe Washingtoni janë në nxitje për të arritur progres në normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet Beogradit dhe Prishtinës. Kështu tha këshilltari shkencor në Institutin për Studime Evropiane, profesori serb Slobodan Zečević. Prandaj ai pret presion të shtuar ndaj Serbisë për të lidhur një lloj marrëveshje me Prishtinën, domethënë që të pajtohet me ndonjë asociacion të komunave serbe si dashtim të prezencës së Kforit. Është e qartë se ata duan të sigurojnë një lloj status quo-je të paqes, e cila mund mos jetë e keqe për popullatën serbe dhe të ofrojnë hapësirë për negociata. Ajo që Perëndimi dëshiron është një zgjidhje kompromisi, e cila sipas tyre do të ketë disa të drejta për popullin serb në Kosovë, shpreh Zečević, duke shtuar se prapa përpjekjeve të Perëndimit për të arritur normalizimin e marrëdhënieve, në fakt qëndron një pavarësisë së Kosovës. Nëse do ta nivnim pavarësinë e Kosovës, atëherë sipas tyre problemi do të zgjidhej. Ideja e tyre geostrategjike për Kosovën e pavarur do të fitonte legitimitet të plot, dhe Kosova do të hynte në Kombet të Bashkuara dhe gjithë çështjet do të përfundonte. Ndërsa Perëndimin do të kënaqej, ky është afërsisht realiteti, theksoi Zečević. Kur bëhet fjalë për nxitimin si në BE ashtu dhe në SBA, për të arritur marrëveshje të caktuara para zgjedhjeve të vitit të ardhshëm, ai beson se kjo është për shkak se rezultatet e atyre zgjedhjeve do të jenë të pasigurta dhe mund të ndryshojnë hartën politike në radhë të parë të institucioneve evropiane. Profesori marrëdhënieve ndërkombëtare Enver Bytyçi tha se rruga më e suksesshme e parandalimit të veprimtarisë destabilizuese të Serbisë është pranimi në NATO i Kosovës dhe Bosnjë-Hercegovinës. Kjo është plotësisht e mundur. Nëse të gjitha vendet e tjera të aleancës janë dakord, atëherë nuk mund të kundërshtojnë as Spanja, Greqia, Rumania dhe Slovakia. Nuk e kuptoj pse nuk ndiqet një rrugë e tillë garancive për stabilitet dhe sigurinë në Ballkan, edhe pse kjo është mënyra më pak e kushtueshme, deklaroi Bytyçi. Ai gjithashtu u shpreh se qeveria e Kosovës dhe institucionet e saj duhet të jenë të kujdesshme. Nëse ndodh ndonjë akt terroristi ngjashëm me atët në 24 shtatorit, do të duhej që me këtë akt të përballeshin forcat e sigurisë Kosovës. Do të duhej që terrorizmi në veri të vendit të përballojë dhe asgjësojë prej këtyre forcave. Kosova duhet të dëshmojë se është aftë të përballet me sfidat që shkakton terrorizmi serb. Përvoja e zbulimit të aktit terrorist në Banjsk të Zveçanit është e mjaftueshme. Thjesht nuk duhet shkujdesje dhe eufori, apo vetë kënaqësi. I duhet bërë me dije Beogradit se Kosova është e aftë në koordinim me NATO-n, po pa përfshirjen e saj në konflikt, të parandalojë dhe asgjësojë çdo përpjekje destabilizimi në Kosovë dhe në veriun e saj, potencoi profesor doktor Enver Bytyçi. Presidenti i Republikës Srpska Milorad Dodik tha se shteti kombëtar serb në Ballkan është një qëllim politik plotësisht legjitim, i cili është e sigurt se do të arrihet në një moment, edhe pse shumë duan që ta bëjnë të pamundur, dhe theksoi se serbët do të përpiqen të arrijnë këtë qëllim politikisht legjitim në mënyrë paqësore. E vetmja gjë është që serbët kësaj radhe nuk duhet të jenë aq naiv sa të fillojnë ndonjë aksion të dhunshëm për të arritur një qëllim politikisht legjitim, deklaroi Dodik. I pyetur nëse e kishte diskutuar këtë ide me dikë në Beograd, Dodik zbuloi se kishte biseduar për këtë me dërguarin e posaçëm të qeverisë gjermane për Ballkanin Perëndimor, Manuel Sarrazin. Dhe nëse flas për këtë me dikë në Beograd, kjo asçi ka rëndësi. Veprimet politike janë të rëndësishme dhe janë edhe përgjigje pyetjes suaj se pse kam qenë kaq shumë gjatë në pushtet, sepse po përpiqem të zbatoj vullnetin e popullit. Nëse dikush dyshon për këtë, le të bëjmë një referendum, potencoi Milorad Dodik.